Mirë, marova. A je, kush është nga ju, a jeni të lidhura, të fejume, të martume, a qa? Kjo është e fejume. Me vërte? A, man, o ti goca, po me dal burri herë për shembull këtu me të pa këtu, ça i kishe thënë? Atë i thash unë. I Do vrasësh burrin pse të pa këtu? E, ma, A, që ja bën mirë, mirë e ke, qa do i kari që delet shef? Po, merr telefon. Rob shtëpi e ke drejt. Hapja, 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 ej, thuj, ej, ha man, bëj se kur je në gjumë, thuj, jam në gjumë. Ha man, hape ta gjoj çik, hape, po mos i thuj, shh, pusho. Hape. Jo, po, me video. Po hape thuj jam, bëj kështu kur je në gjumë, ose thuj jam, për, thuj, hape, hape, hape ta gjoj si e gënjen, ha man. E, E, kam telefon 5%. Cristian. Ciao. Nuk kuptova. Po se kam pjashtë korizin. E kam pjashtë. Po se kam pjashtë. Apo me pak e kam pjashtë. Po se të zëmë. Po është bluzë, qa ke? E, është vapë, do ta ve. Messo. Beh, suo papà l'ha visto. Babi më pa, nuk të tha gjë. Oh, ne kam pure. Amore, kam telefon me te, ma... Chiudi un attimo. Jepe këtu dorën. Ja, kështu i kam qef, kështu i kam qef femrat unë kur i marrin burrat për budallej se na çan kari. Jo po pse e vesh me të shkurtra, jo po pse e vesh me të gjata, pse ke nxjerr Ti ngjo këtu, ti je i sigurt që se tu bë video, nuk je live TikTok. Po për kokë të motrës jo, mër, do unë jam të pi kët. Ej, Je ke motër ti? po mirë, për kokë plakës, pra, a kam plak, a kam mam, a beson të shi. Po, mam ke. Pa, po çfarë të shi. Ej, po a të bëj. A ke çu mami? Një sekond, Jo, jo, një sekond, një sekond, një sekond, një sekond, një Dhe do sekond. kështu. Po për kokë mamit ja. Një sekond. A i ke çu mamit? A një nxjerr edhe këmbën. Nxjerr edhe këmbën, nxjerr. Ej, kjo s'ka turp. Do ta themi që prit, ta themi Kjo s'ka turp se kjo ja ka pa burrit, po ti. Ha. Gjë një sekond, a i ke çu mamit në nusë në shtëpi? Po rob shtëpia si lloj nuse, kemi i çuma janë gjitha. Ja, she çfarë thot burrit ajo, ik thot se 3% kam. Jo, kam e vërtet 3%. Po nuk i kam çu, nuk i kam çu, nuk i kam çu se mu unë jam, shiko, me thënë drejtën unë jam i çik tip xhelozi, mos me drejt kot tash, edhe nuk du, nuk du, prit maroj. Nuk, Është një gjë importante. një sekond, Ta ngjymë sot. nuk, E të bëje. shiko, me dash me pas lidhje, që nesër e marri dashur lidhen, po unë kam 3 vite që kur jam nda, 3 vite e ca, as nuk kam dashur asnjë gjë. Kur ta njohi gos dhe njoh tamamet, ja çoj mamit te shtëpia. Me marri gos tamam për shembull si ty ose si kjo, a ku di gjë, në një që është gos tamam, jo merr këto kurva që dalin këtu. Nga janë, për zotin, nga janë ke drejtë se për Po, e di çfarë bëjnë këtu. Marrim se ti nuk mund t'i çosh për shembull një nuse si ajo që del ti live, se ajo, si quhet ajo. Pa ajo është si burr më ti. Thot mami ku e ke nusën? Po ta themi që ajo ka të mes është shumë stranë, është. Ajo, ajo, ajo është femër, po ajo është si bythqire. Ke pa femër bythqire për shembull? Se ti bëra ato këngët, jo si E, e ka, o ti, po me të dal burri këtu tash për shembull me të qellu këtu në me të vi me të pa, çai kishe thënë? E edhe kjo e kishte thënë, po ti çfarë bën këtu? Atëherë unë i kisha thënë kështu, e ka bë kush më rrë, po ti pse je këtu brenda? Bravo, më pëlqen se që e ke gocë shka. A i ke tradhtu në herë? Jo. Po i ty? Jo pse ja pres pastaj unë. Ej, o ti goca, ma se jam kurioz, mos ma merr kështu për keq, se ndjena të rritur, ju më pëlqeni se rrini në Itali, se po të ishit këtu në Shqipëri, se u pyesja hiç. A, ma se kam pasi herë i lidhje, edhe më vinte turp tash kur rria me këtë gocën, po bën para sa kohësh kështu kam pas lidhje. Edhe tash ne çunat edhe ju gocat, a bën kështu eksperimente seksuale kështu gjërash? Apo je kështu ti veç shtrihesh krevat edhe Po jam e bën eksperimente normal. Mirë, a është turp për shembull me rob shtëpi po të pyes mama, është turp me ja marr burrit në gojë? Jo. Are, po mos bëm video me vërtet na Po, fut për- në TikTok kështu se pastaj. Po për kop mamit jam të të pyeta mamër, por jam të të bë pyetje tash unë po ja ku i kam dur. Thjesht po të pyes për shembull, me qen Për mendimin tim, Po dorën po të shikoj edhe unë mirë. Hec. Ha, për mendimin tat? Imagjino të na dalin në video në TikTok. Ja, po nuk e bën ja. Nuk bën, tha. Për kokë familjes unë s'po ju bëj asnjë video tash, se s'po ju rrej. Po bravo, ti je. Tashi- ti je mirë. Po, Do të pyes unë tash një gjë ty. Ha. A prit. Unë kam pa atje në TikTok se është një me ngjyrë zezë. E ke shok, nuk e di çe ke. Ai e ziu. Kush është ky? Kush është Po, edhe kam pa se ishte duke bë sa një video vetë dhe ti ishe me një kostë krevat me vërtet se ishte duke bë do i gjë. Që gjas me jo me i kisha i qi motrë, kisha marrë paruke, isha të bë kot duke qi, pse në live do qi unë. Po për zotin unë Kam bë dy video, kam bë një se kur qi atë dhe një se kur i bi me dorë. E, po, po, ajo më ka dalë mu. Me zonin. Ore, tash se na ndru tem, qa muhabeti, ku ishte puna te kjo, për shembull, kjo, ti si thua, është turp me bë kështu mrena çiftit me ja bër? Me ja marr, Turp qa? a është turp me ja marr burrit në gojë se me të bë burrit llap? Jo. A e ke bën e herë? Po më pyet mua, po, po, Po ty se kjo s'ka burr, kjo kur të ketë mu do e pyesu. E, po, I tash na u bloku. No, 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 mos bëj asnjë gjë. A ngjoni? Dhja, racën ose ndryshe. A më ngjoni? Ndoshta kur të mbaroj ajo do i do. A më ngjoni më? Shon ndonjë kur ta filli babi. No, no, mos i mos i gjë. Iku, iku, na iku. Nuk e kam ik moj, nuk e kam ik moj drejt se ku iki u, ku ka pjell motre që për dhëmu. Ku jeni moj? Mi bëri foto. Doja të bëja i fotot ato dashuritë e mia ju sa shumë doni. Po ta gjuhë, më fal një. Mos shtyp gjë moj ti drejt se mund të iki, po priti herë. Ci arrivano per tren. E për kjo? O sa ja kisha dhënë një herë në gojë për respekt sa me të bardha. Po pse do të merrte tash i babi jote, i zot. Kush po i gjiro babi thot a gjë? Allora, Bonino con la salsiccia condita. Unë e hoqë. Ti bllokuar më. Le të ngjojmë çik. Gjudja, si doni? Si do ku fol me kë. No, gjë vetëm, ma dërgo këtë foto mua. Ka vi video, ka vi Po, foto. jo të lutem. Na blloku më dhe. Allora fammi un Shik, jam të bë foto, unë kam ikë ato të bë foto. O ja fut shallapën në gojë të dyjeve. Ta heqim tani, se nuk shkon vetëm se fare. Allora, panino con brusco. Funghi, A me kurva, se kështu bëni ju mrapa, se kur s'doni ju. O ta hëngsha pjelli si qeke, si si pjell ropshe. Hello, Hello. how are you? Oj! A ngjon më? Thash, po i tham të ta. Oj, qia rop sa më ke trem, o ropte, motra sa më ke trem. O ropte, motra sa më ke trem. oj. O ropte, motra sa më ke trem. Po të ja ka këto ti TikToku që pa para para del. O goca, aman, dil shopi çik. TikTok me rob. Unë, So, si e kam emrin TikTok me rop apo pa rop? Jo, se ke parë zot. Pa rop e kam Greca 11, kurse me rop e kam Greca 11, shifsha rop. Kërkoje si dush. Kom, daj, shoj. Wow! Sa vjeç jeni? 15, okej, rri, pri, rri një sekond se jeni 5, gjo pak, jeni 15 vjeç, po rri për qef me ju t'ju respektoj. Futët e TikToku, shikoni veten edhe ikni. Greca, viz poshtë 11. Ha, e ka shu do. Ai, O publiku, bëni çik like i qifsha rob se jeni 5000 veta ja qifsha familje. Kush nuk bën like është varigarist. Për kok familjes bëni pak like, ju lutem. Po jeni 5000 veta mor, por ama veç shtypni follow një sekondë dhe shtypni like se nuk bën like-u. Ço mushni këtë shiritin këtu lart e emri im. Kur e shtyp like pa ndalim, mushet ai shiriti aty lart, po duhet të kesh follow. Bëni follow dhe shtypni sekondë mushni. Shijani motrën 500.000 like çojeni. Tërbojeni live-in. Tërbojeni live-in. Tërbojeni live-in! Ec, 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 ec! Një sekond. Allah na rujt. Allah na rujt. Jam shpia kisha të shpej? Allah na rujt. Uje. Jo thek, jo thek. Budalla. E, krejt like, krejt like, krejt like edhe share. Krejt.